Nuk ke ironi. Po tash, dëshira juaj, po ishte dëshira juaj për të kërkuar gjithmonë një kompliment nga jashtë, edhe për t'u cilësuar nga jashtë që ne këtu jemi më të mirët. Edhe qatë përgjigje, normalisht që është e lexueshme, që e kërkoni. A ishte ironi apo s'ishte ironi? Jua dha, jo, jo, dha, ja mbushi, ja mbushi dëshirën. A ishte ironi apo s'ishte ironi? Me një të pavërtetë. O Shëndrit, po kur do mbarosh o vlla? Që mund të jetë e vërtetë. A mbarove mor vlla? Tash mbarova, po. Okej, po të bëj një pyetje. A ishte ironi apo s'ishte ironi? Ishte plotësim i qefit. A ishte ironi apo s'ishte ironi? Jo, po. Se ju keni qef me qenë më të mirët edhe jo. Ishte ishte sarkazëm. Vazhdoni, vazhdoni, Nuk ishte ironi. Ishte ishte sarkazëm. Sa të më Arbri ti? Pra ishte sarkazëm. Pra ishte sarkazëm, nuk ishte ironi. Sa të më Arbri? A vetëm aty ku kam. A dëgjo ti këtë, mo? Ore dëgjo këtë. Ore okay, dëgjo për vlla. Nuk ishte ironi, ishte sarkazëm. Ai tjetri thot, ai tjetri thot, as ishte ironi, po a nuk, as nuk ishte ironi, po ishte për të plotësuar ju egon. Ore, unë e kam mirë Mateo, ky ka shumë rrit. Ky ka menimin e vet, unë kam timin. Që që të ka fakt, nga një lojtar si shpërthimi tona. Që po kemi pa më mirë, që do të thosh finale ti thu kështu. Po jam to jam ti thu ndryshe. To jam muhabet tani. To jam muhabet tani, ai futi muhabet tjetër. Unë i bëj një pyetje, ishte ironi, ti si t'u duk? Përgjigja ti që për për debatin. O mirë, le se lena, o mirë. O mirë, le se lena. Po pse, për çfarë lena? Jam të qesh. Për çfarë lena? Jo më ta di që ta di për çfarë. Jam të qesh. Ti më i avantazhuar. Si? Po ti më i avantazhuar. Jo se ti jo se po se për ta tallë dhe unë e tallë. Se kam për avantazhuar. Po jo, jo, s'po dhe. Oj, plot fuqishmi bigot. Ishte shumë e madhe. Ishte e madhe. Nuk e di dot, nuk e nuk e mbaj dot qesh me do. Zyra, zyra. Ti je plot fuqishmi. Jam nga ato rob që unë qesh nga qeshja tjerëve. Kesh me za. Se kam me ty me kam me ta. Ti qesh sa dush. Po ata, ata kur nuk dua ta dëgjojnë tjetrin do qeshin. Domate e bo. Si domate e bo. Je ku? Je bo kuq. I ka ik me enja. I ka ik me enja të qesh me za. Pasi jam smur, po jam smur ndoshta. Jo, jo, u skuqe tash. Jo, ndoshta jam smur, e kupton. Prej turpit. Ndoshta jam, po kam shumë turp, po për çfarë? Se s'po e kuptoj. Për çfarë që? Kur do të je? Fillo dhe je nga fillimi. Reprizë. La Patricia bie çik, shtype çik. 15 se.